Ansambli i këngëve dhe valeve Prishtina ka disa vjet që është bërë adresë për fëmijë dhe të rinj që dëshirojnë të zhvillojnë talentin e tyre në vallëzimin popullor. Ata janë prezent në aktivitete të ndryshme kulturore brenda Kosovës, por po ashtu tashmë kanë marrë pjesë edhe në festivale të ndryshme ndërkombëtare të folklorit. Për më shumë, ju ftojmë ta ndiqni videon në vazhdim. Ky ansambël është formuar në vitin 2012, pikërisht në 100 vjetorin e themelimit të shtetit shqiptar. Udhëhiqet nga unë si drejtor dhe nga drejtori artistik Jetullah Beqiri. Është një, me thonë të drejten, një pauzë prej 3 viteve ka ndërprerë aktivitetet për shkak të mos investimeve, mos përkrahjes së institucioneve tona shtetërore. Pastaj kemi filluar në vitin 2015, pikrisht në vitin 2016 kemi filluar, këta janë të gjithë të rinjë të cilët kanë filluar që nga zero dhe kanë arritë për 2 vite e gjysë të jenë në këtë stat ku janë tani. Fëmijët pikrisht vinë nga mosha 7 vjeçare e lartë, dhe thëtë nuk ka mosh dedikume, por mund vinë edhe të moshave të shtyra. Përkroja institucionale është jashtëzakonisht e ulët. Me zi po mbijetojmë ne, si kemi gjatë vitit kemi shumë festivale, si ato mbrenda shtetit, si ato jashtë shtetit. Tani edhe jemi në përgatitje si për një festival i cilë do të mbahet në Sloveni, pikrisht në Celje, i kemi dy performanca atje, pastaj i kemi edhe në Ljubljan, që do të bëjmë edhe një koncert të përbashkët me një ansambël të Slovenisë, faktikisht të Ljubljanës. Dhe përgatitjet e sipër janë duke e bërë me çdo kusht që ta prezantojmë Kosovën në mënyrën sa më dënituese. Specifikat kryesore të ansamblit të ndërrujtë edhe kultivimi i vlerave trashëgimisë kulturore. Kjo është një rol i rëndësishëm që luhet sidomos në Kosovë në këto momente kur çdo gjë është kthye, më thënë prapsht, sa përket folklorit të vallës të Mirëfillta, që në një modernizim tepër të shpejt, ne kroaz kongë dhe vollëve që i kemi në ansamblin Prishtina, i kemi edhe grupin folklorik që janë një ndërgjeneratat më të reja në Kosovë, po për fatkes kemi shumë pushim dhe mundësi tonë na i kënë limitu me që t'jenë sot prezent këtë, e kemi grupin folklorik i cili përbohet 5-16 vjeqe e pusht, i vetëmi në Kosovë që në mesin e Prishtinës përfëmujnë bin 22 antarë me melodi instrumentale, me këngë folklorike, e kemi edhe grupin popullor që është kombinim bashkarisht me grupin folklorik. Gjenerata të reja që edhe në festivale kur prezentuemi është çuditërisht një diçka shumë e re, kur sot rujtja tek gjeneratat e reja, sidomos folklorit, është shumë e vogël. Ne kemi bërë përpjekje bashkarisht me drejtorin që kyç për neve tjetë rujta e trashëgimisë kulturore dhe bortja tyne tek gjeneratat e reja.